Ali još nje... Arritje fantastike Shqipëris, do të thëmë. Këtë organizatë është formuar 25 vjetë më parë. Edhe Shqipëria ka qënë një vëdhëm vëndi vetëm Europian që e refuzoi, po edhe e goditi pa mëshirë që në krijim. Dhe sot ne jemi me gjithë të përgjësi për të drejtuar së bëhem. Naturisht që nuk jemi të thirur që të rishpikim ose bëhem, apo të ri shpikim mekanizmat e OSBE-s, por të qëmë përpara një përpjekje që nuk fillon me ne, nuk mbaron me ne, që bazohet mbi konsensusin. Në çdo hap, konsensusi i 57 vendeve, më shumë se 1 miliard njerëzve, që kuptohet që është një proces jashtëzakonisht i kompleks, sepse duhet bien dakord që të gjithë, ndërkohë që për vendet dhe zonat ku ka konflikte dhe ku ka çështje për të trajtuar, përgjithsisht janë edhe vetë antarë, kështu që edhe interesat divergjente janë pjesë. Megjithatë, ne kemi bërë shumë punë për detyrat e shtëpisë, për u përgatitur. Edhe ministri në detyrë, edhe ambasadori kanë bërë një volum pune të madh, edhe skuadra që është ngritur ENKAS për këtë mision special të një viti ka përballuar një volum të madh pune. Edhe do të bëjmë më të mirën tonë. Do bëjmë më të mirën tonë, nuk pretendojmë të zgjidhim nyje që nuk janë zgjidhur me vite të tëra, por të ndihmojmë në progresin për zgjidhjen e tyre. Apo. Në të përmërisë, do të jetë një rezim tashmë me konflikt të ri që duhet të ndihmojmë mes SBA-ve dhe Iranit dhe a rrezikon Shqipëria për shkak të marrjes së muxhadinëve pas tashmë konflikt të ri që është më ekspozuar, a ka nivel të lartë më të lartë shtuar sigurinë vendit apo të çështë? Së pari, kjo është një temë edhe është një çështje që nuk është e re për ne, në raport me Iranin. Ne kemi ndërmarrë një veprim që i bën der Shqipërisë, që është në vazhdim e traditës shqiptare, që është në vazhdim e një aleance strategjike të pa negociueshme dhe të pa diskutueshme me Shtetet Bashkuara për të mikpritur apo për t'i hapur dyert një grup njerëzish që janë në rrezik për jetën. Dhe siç shkruhet edhe në marrëveshjen që ne kemi bërë, ata në Shqipëri janë si rezultat i një operacioni humanitar, jo politik, humanitar. Ndërkohë që, pa tjetër, ne kemi jetuar në diktaturë, po flisim paronë dhe para, dhe ne dim shumë mirë si veprojnë diktaturat, si veprojnë regjimet totalitare, dhe sa janë të obseduar për të kontroluar gjithçka dhe për të mbytur çdo zë kundër dhe për ta zgjësuar mundësisht çdo kundështar në gjithë globin. Shqipëria e diktaturës ishte një vend shumë i vogël, me resurse shumë minimale në raport me Iranin, dhe kishte një kundërspionazh të jashtëzakonshëm që vepronte në gjithë zonat dhe në gjithë pikat ku kishte armiq të regjimit, armiq të brendshëm. Me gjitha të, unë nuk besoj që kjo e ekspozon në mënyrë të posaçme Shqipërinë. Ka ndryshuar sigurisht e violencës? Dhe nuk kemi arsye të besojmë për këtë, të besojmë të pikërisht sepse ne jemi në
kontakt permanent me aleatët tanë, edhe ku është puna tek inteligjenca, besoj që ata janë të pa ogurushin botërisht edhe si thuash në këtë rast ne jemi në duhet sigurt të kur është fjala tek marrja e informacionit. Nuk kemi arsye objektive, besojmë që ka një ekspozim të veçantë, sepse por nga anë tjetër sigurisht që jemi të alertuar dhe jemi të si thuash angazhuar në përgjithshmëri për këtë proces patjetër.